Nuk e diskutojmë sot, kthehemi në normalitet. Me gjithë respektin, nëse janë ka të pengojnë i hek, nëse s'pengojnë i len, I don't mind. You can go, you can do whatever you want. What the, po menon që të kap në anë ty për. Fol moj, kur s'po ta nal gojën, unë s'muna me ta qit dorën gojë, nëse ti do me fol, fol. Pse po. Ka dalë se. Lavatriçe pra. E pse s'po fle, e pse, një, a, shumë mirë që e cek. Ti the jam edhe i Benitës, kjo po thotë që s'ka me flajt mo me ty. Masi është i lirë, pse me lanë të lirë? Në rast se do Benita me ik nga aty, është vullneti i saj i lirë, po për të ardhë dikush te krevati ku ngelem unë, duhet flasë me mu. Na menum që ti dole qysh reagove atë natë. Okej, prandaj të thash unë ty mbrëm, ngelet me kaq, ama sot hajde të lutem merri rrobat. A thash prom shko flaj se s'e kam problem? Pasi e stërdiskutove që jo unë do rri këtu, jo po kështu jo po ashtu. Pasi deshe të përfitosh nga një dramë koti, po nuk ta jepi kënaqësinë me përfitu nga dramat e kota. Prapë po ta them, nëse do me i hek, nëse po të pengojnë heki, unë nuk e kam problem nëse ti m'i prek rrobat e mia. Nëse rrobat e tu, rrobat e mia janë problem që janë në shtratin që po supozohet është i joti, për cilin nuk pajtona aspak, i hek, nuk t'japi vëmendje mo, faleminderit shumë, mundesh me vazhdu, I don't mind. O Londrim, hajde merri rrobat tani. Jo, s'i preki, nuk i preki, s'un kam. Po janë tujat, mërzo i prek unë tujat, t'i marr t'i çoj nëpër vende tjera. Po s'po bëj debat, po i them hajde merri rrobat, një herë ja thash. Veç leja te kreveti tjetër, veç gjyja te kreveti tjetër. Do t'i preki unë, do t'i çoj te krevati jot. Ku dush. S'kam krevat, vendosi ku dush. Po e ke krevatin. Nuk këtu ma jep as një përgjigje, po thot herë nalt, herë poshtë. Unë do i le te krevati që e di që është i joti. Pastaj bëni çfarë doni. Unë e di që kam krevatin tim ku isha unë me Benitën. Kam rroba edhe në banjë ty be, lej ka dush lej, s'është problem. Toni? Good? Edhe këtë gjë duhet ta kishe bo vetë, jo të lesh tjerët të flasin. Kështu që i ka flenë shtetemin, të thafsha në sen, çka dush ki? Po jo, more fokuso, se janë dy shtrata, do me thonë, cili po do me thonë jo. Jo, më janë 50 shtrata, është lavanderia, çfarë gjumi më i bën lavanderi? O, zoti, ja. Nuk lejohet, se sa për atë punë që të flajt. Po mus s'lejohet, thot. Nuk lejofsha e marr dënimin që e meritoj. Nëse s'lejohet e marr dënimin që e meritoj.